Pamundësia është plaga sociale që prej vitesh vijon të jetë e hapur pavarësisht përpjekjeve të qeverive që kanë ardhur e ikur për ta lehtësuar disi dhimbjen. Megjithatë, për të rinjtë e Elbasanit, gjetja një vendi pune është një iniciativë e destinuar për dështim që në nisi. Qofshin me arsim profesional të mesëm apo të lartë, për ta vendi i punës blihet ose direkt me të holla ose me anë të mikut. Sa i sigurt jeti kur të përfundosh shkollën për të filluar një punë, meqense ke përzgjedhur arsimin profesional? S'jam fare i sigurt. Po s'ka punë. Gjemi 20 vjet pa punë, dil shumë lidh kanazën na për plena. Po të kesh eksperiencë pune, dyta punës, se këtu do të bësh edhe master. Të mbarosh një, të marrë një shembull një shkollë profesionale, nuk të merr tjetrin punë, nëse ai pse ai të thojë që nuk ke eksperiencë. Mirë, por në rastin nuk punon diku, nuk e s'ta marrësh këtë eksperiencë. Shumë e vështirë, këto kohë fundit, po s'ka, nuk e ke sigurt vendin e punës. Prisni, s'ka vende. Ta mbarë shkollën asnjërin punë. Për të ulur nivelin e papunësisë, qeveria po përpiqet me politika lehtësuese e nxitës së punësimit, ku më i fundit është ai fondit për biznesin Fason. Gjithashtu, nga Ministria e Punës po ndërmerret edhe një tur në rrethe ku po promovohet arsimi profesional, i cili për ministrin Veliaj është ai që aktualisht ka nevojë tregu i punës.